Ajde. O, Ela, se diqi je domaqin. Mirë se Ela, ba. Se shtë po dupe, falë mua betë qera, më tonë, njerëzit, vishë mua betë... Kej për koronavirusin janë të folë. Zdo asë e më janë një. Ba beson, asë një internet zdo të hinë se vishë... Unë thjesht kam qef, më smi një këtë asë e më. Zdo be, së te ishë më intereson familja e me sen, nuk du. Po jo, më se merë madheve, se gjysa e botës e qa infektu, ala ka ala qërë që se janë bashkejtë. Ama nuk du me ni, nëse mund është një madhe qeter, po që ta herë da pak që thona se... Qe, ma relax të shka. Qa është da? Dole asot mërit futbal. E, pa fa, që është da? Ketë smunë të ullës. Ketë kolë që nga pjum. Ne tem qeter a s'kibi, ollo? Jo, me lorë shku, njëm të akar me dalë. Qe, bishpijes, kur erë do të pjajgjim për futbal, a ke janë shpe, që ke njën po, se... Shin infektu dhe do të më halës. Mas. A, mas. Po zdo me një, po mos sen qane se bërbata, se kina dezinfektator. Se kina nuk dezinfektator të njëme. Ti të klejme. Ti të klejme, si po... Sdo me një. Po do me një. A, a për vlave tam tu të shë. Po s'kam kur gjo, Allah, edhe dur që saj lajt, Allah, saj lajt a dur që, he. Mëri, Allah, jem, a një vjetë së më kjo ardhë në shpe, shtejnë që situata? Sporijet, Allah, sporijet. Jo, Belosh, po ti sporijet mu për mjetohet. Këtë familjën e këm izolu, në telefon një këm hi, o kolle më kolle. Me në qosh, si këm nga me lëvrit, zdu të në vejre kërkush, as të shkoj kërkujt. Ka ke hinja, ka ka dera ato mila që i përnu. Shimshel, kejt, kërkur së njësha, ka kasë njësha? Për mi mil ke i pa, move vlase për 200 euro mil këm ble. E shita golf gjarë shfinë ndrova me qasite, për që nefë që janë qatë letrat. Move vla, mo, se po më dhime të shpirët. Shumë po më dhime të shpirët. Mo së të do vla vje. Ski që du zute, qira, e di shka? Qira, që ngo shaj? Ja, së po ngoj hitë gjitha, a ban një 2 metre pak më larkë, hajtë, hajtë, në shpitane, 2 metre më tani. Edhe pak. Donald. McDonald's. Trump. Trump. E njo. Amerika, virusi. Në Kinë. A e ka shua. Politik, Allah. Politik. Ama kines ping pongin e në fort. E a këthi virusin. Se ka prit. Notën së në podela, po. Se? E ka nalë, e ka bërë orë policore. Tenga. Amerika. Plan. Gjermani. Ha? Që të bëjt të lufta e 4 botërore. E trejt halas ka ka përci. Ama pram duke se... Aljameti ka dorët. O, sa ajo kohë, dha. A e dim dike interesant pse virusit e kështë një emrin korona? Qish dojnë në kjallon rejna. Rejnë, qka rejnë? Janë të rejnë, njerëzijat janë të më kripov. Qka rejnë? Po këtë rejna vla. Si për rejna vla, këtë bode e kanë marrë veshë u ka prov? Rejna. Po përhapët ajo, këtë Evropa, këtë, në thonë. Ta përhapin shpullë në gojë mëre vla që të lajnë tanë, matë matë pak ashtë. Ngojë pak. Nisë a i se njëm 5 sekunda para te e kum linë, sigurisht një të e trek mishë e kum shkosh ma shumë se ti. Dush me mgu, dush me mgu. Rejna, janë te e kripav njerëzit, janë ti kripav njerëzit. Kryp janë të qitë. Olla, po ti... Një frundve që kum pasë, dhe qaj e nuk akone, e vërtejt, e qaj e rejna akone. Së besoj, hiq, le, përshka më këti, më ka thur rejna. E qa pasë, zbimo që shpi. Sa në të e marrë vesh, unë këtë këtë ndekin plët, qësë ka zonë të rizër. A dy ti ma i knu shumë, ma dy ma shumë, a këse ke ka në shkolle plët më vjetë. Magistratore, magistraturë. Mërë ma qëtë shkëllisë? E ku më përdojë. Ka së donë? Ka kjo. Kjo lojë? Ha, lojëtë. Din kincë. Qa në din kincë? Ashtë një ekspert njëri. Se ti. E ka shkujt një liber, e ka... Po që 2020 e kam e shlumë dhe një virus. I ka ditë të senet. Pikur e ka ditë? 1981. I kanë shlinë këtë virusin në konzerë. Me tre në kanë shlua. Në mundë në kinë që është e veni.
Kjo është. Unë përdoj dezinfektant. Shpesh dorë ti la. Mirë është kjo. Kë i hek bakteriet. Edhe s'le me një. Dia të më nimu. Po që po thujem e ki virusin? Jo, ala se kam. Se i laj. Po që po thujem e ki? Ala, mos se kam. Ok, që unë e kam? E që ka me bo? Ha? Që ka me bo une, si ekspert? Shumë është përnasi me pas... Ketë, me hanë. Kjo është vitamin... Mjafton një portokat. Kjo vitamin C, ko. Kjo të një mund, do me thonën, me fitue këtë virus. Ja, mu më ka thonë dezinfektantat ma mirë, a të përdo më marrë portokallat, a? Dezinfektantat, kur që nuk një majnë, vlavje? Shumë e fërkoj. Kur që nuk së spunë? Të dy ma mirë. Ekspert? Po. Lama të buki virus, lam. S'kam faqë që të du të mu më shejdo këtë se... Ah, kokë bosh, e kokë bosh. A pak se shtingishtin që të ta mesh pak. Po shka e ki fjo, no? Te një limonat 20 denare janë konë. Me limon, une i fukësha kur. Ta mabe se njerëzit shumë blenjë, qëta edhe du të... Po shumë blenjë se... O, biznesa, biznesi, ka thona i moshme. Mos, ka të përftirë, që ta më shëke gojen. Sa konë dhe një? 3 denare, a konë? Sa ka hip? 49. E këshin hip. Te me gjiti. 49 herë 50, banë ma një esok, qitë pa një matematikë që ati? Qitë ja të eftirit një laps. 49 herë 50. Që 55 edhe 50 apë. 2450. Ha? Hekja ujnë, strujnë, strymën, rymën. Plus me bukën e vetë që kanë artë. Sa po delë matematika? Bizlisa! Në të kalëzot drejtë. Në ka një tuta. Se di që dhe botë. Shumë... O be vla, barë pak ma optimist. Pa ta tham pak me hajgare, njani... Pa të rashëm lartë për shkallëve në tokë. Ta mere pak me pozitivitet, kështë sa shpejt kemë një. A kuptëm? Në me ka, qdo se ne ka... Serios jam vla, vja. E ti, po du me të kalëzot... Po tuk në me të zore, se shë panik, e shë bu ka po pak e ma dhe pak më ka indi një tutë. Të kuptoj se e kam bo panik, po ngovle, gjdo se një keq e ka në mirë, beso, edhe kjo e ka në mirë dhe. Për shembol, fabrikat nga të punë, kjera nuk nga të levis shumë, apo, nuk ka të ndo të ajri. Ka pas nevoj edhe për ana pozitive, sigurisht ka edhe anë pozitive kjo. Se cili personat të vetë me familjën e vetë ma shumë, dikush asë ka haru që është dukën familjët vetë. Re me fëmite vetë ma shumë, përkushtu të vozë ma shumë, isha dhe të kejse funë, edhe kam baru kejtë, pa tjetë është ti nevoj më tutë. Bëhët mirë. Hajde, bëdurem, pa të shumë. Bëdurem, s'ka në shumë.